Ishte keni ardhur gjithë. Ju falenderoj shumë, ne jam shumë i lumtur që do të vdoj para jush. Jeni të mrekullueshëm dhe ju bën tradhimin e mesa. Do falenderoj edhe një herë organizatorët shumë të mrekullueshëm, Paulinin dhe Markun, që po na kanë mundur të jemi në festën më të bukur. Në festën tuaj, në festën dashurisë, në festën familjeve tona. Ne sfejtën e taksojmë mes të njerëzve. Ju do tradhimin edhe një herë. Shpresoj të kënaqni.
Yeah.